Ndaloni stërmundimin dhe filloni të shijoni gatimin. Zgjidhja që keni pritur më në fund sapo ka ardhur. Delimano Eterna Legend, enët legjendare që sundojnë kuzhinën tuaj. Me to mund të gatuani pa vaj ose yndyrë, pa asnjë gërvishtje, pa ngjitje të ushqimit, po pastrimi, thjesht sa hap e mbyll sytë. Gatimi ka qenë gjithmonë një pasion për mua, që nga kuzhina tradicionale deri tek ajo modernja, të cilën e kam mësuar nga gjyshja dhe nëna ime. Por tani gatimi ka një kuptim edhe më të veçantë për mua sepse gatuaj për familjen time, ku u ofroj fëmijëve të mi ushqim të shëndetshëm. Dhe për këtë më duheshin enë rezistente dhe praktike gjatë çdo gatimi. Që në momentin e parë vura re që temperatura nuk e digjte ushqimin, me shumë pak vaj nuk ngjiste asgjë, ushqimi del i shijshëm në shumë pak kohë. Linja Eterna Legend ka bazë të forcuar 20% më të trashë se enët e zakonshme. Është jashtëzakonisht e fortë, rezistente ndaj nxehtësisë së lartë dhe gati për çdo sfidë në kuzhinë. Ajo shpërndan nxehtësinë më shpejt dhe në mënyrë më të njëtrajtshme, duke ju kursyer deri në 40% energji elektrike gjatë gatimit. Vendoseni në furrë deri në 180 gradë. Ruan shijen, menaxhon nxehtësinë dhe nuk lëshon asnjëherë kimikate të dëmshme. 100% pa PFOA. Gatuani shëndetshëm çdo ditë për të gjithë familjen. Telefononi tani, nuk duhen humbur. Një ndër recetat e mia të preferuara është ajo e qofteve me lëng, një recetë aq e shijshme dhe po e thjeshtë në pregaditje, të cilën mund ta pregadis vetëm me një enë. Veçoria e këtyre enëve është veshja jo ngjitëse, për gatime që nuk ngjisin dhe temperatura shpërndahet njëtrajtshëm në gjithë sipërfaqen. Si nënë, siguria është prioritet për mua, këto enë janë pa kimikate të dëmshme dhe kjo më jep një qetësi, sepse e di që po, po gatuaj me të vërtetë diçka të shëndetshme për familjen time. Do t'i rekomandoja pa asnjë dyshim, është një investim që ia vlen të bëhet, rezistente, praktike dhe mbi të gjitha të shëndetshme për familjen. Kushdo që gatuan me këto enë, do ta vrejë ndryshimin që ato sjellin çdo ditë. Unë e kam bërë zgjidhjen time dhe enët e mia shoqëruese në çdo gatim mbajnë emrin Delimano. Delimano Eterna Legend me tre shtresa Quantanium ju kursen deri në 40% energji gjatë gatimit. Gatuani në temperaturën ideale, 180 gradë, falë teknologjisë së avancuar. Eterna Legend janë legjenda e kuzhinës suaj. Zbuloni katalogun e ri të enëve me sipërfaqe jo ngjitëse, Delimano Eterna. Festojmë 15 vjetorin me oferta të mahnitshme, deri në 50% kursim. Nisim sugjerimet me tiganin Eterna 24 cm, vetëm tani me 50% ulje, nga 3990 lek, sot vetëm për 1990 lek. Telefononi tani dhe përfitojeni të parët.